Chiar atit o ka qenë ftuar në një emision televiziv pas një pause të gjatë në televizioni. Ajo ka folur për periudhën e ëmbël të shtatzënisë, si po e përjeton ajo dhe Luizi, dhe ka treguar shumë të pathëna. Një gjë që i ka bërë shumë përshtypje kërës, gjatë shtatzënisë është e gërhitura. Ajo shpreh se nuk ka gërhitur kurrë më parë, por tani gjatë shtatzënisë ka ndodhur dhe Luizi e ka filmuar. Gjoja që pëvuaj më shumë është gjumi, dhe në muaj në 7 isha okej, pasër ku fillova të merja ato kilet e tepërta, që kam shtuar 25 kg, janë kilogramet më të bukur, u shpreh Kiara, teksa bora pohoi që edhe ajo ka shtuar disa kilogram, 13 shtova unë është atë time, u shpreh moderatorja. Ndërsa Kiara vijoj, e kam shumë të pamundur të flëj natën, sa zë një pozicion me duhet të qohem sërish, me zi po presë shtrijem njëherë përmbys, dhe kur të mbaroj kështë të zëni dhe të flej njëherë gjithë. Tani Luizi këto kohë të fundit i ka shtuar pak si shumë këto të gërhiturat, shko në salon në momentin që gërhet shumë sepse nuk do të më shqetësoj, plus që ka marrë një asik gjigant nga këto të shtazënive, dhe zë gjysmën e krevatit me të, ndonjëherë gjej Luizin duke rënë nga krevati, e di çfarë nuk më kishte marrë kurrë mendja, unë zakonisht flej shumë qetë edhe në Big Brother kam vërtetuar që unë nuk gërhas kurrë, një natë Luizi tha se ika në salon sepse do dëgjova duke gërhitur, dhe më kishte filmuar, këtë video nuk e për të publikuar kurrë Luiz, sepse nuk e di se çfarë mund të dëgjej.